Do të lidhemi në këto momente edhe për të parë nga një këndvështrim tjetër të gjithë shkrimin e tij dhe atë që po ndodh në fakt me maturatën e tan. Mirëmëngjes zoti Musaj. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Ani profesor, në lidhje me mendimin tuaj për tezën e letërsisë, ne pak a shumë e morëm vesh nga artikulli që keni shkruar. Pyetja ime është, cili është dëmi më i madh që i bëhet një maturanti, një 18 vjeçari, nga gjithë kjo le të themi zallamahi, nga gjithë kjo situatë herë kaotike, herë paqartë, nga mungesa e një strategjie të mirë fillt që i mëshon mendimit kritik dhe jo përsëritjes papagall të testeve, të teksteve dhe të lëndës. Pra cili është dëmi më i madh i maturantit sotëm që do pasqyrohet tek i rrituri nesër? Si pas me, dëmi më i madh maturantët është humbja e besimit tek shteti për vlerësimin e mundit të tyre për gati 12 vjet të shkollimit të arsimit para universitar, dhe po ashtu edhe pësoj një loj zhgënjimi për të ardhmen e tyre, pasi ata aspirojnë të vazhdojnë studimet e larta apo të shkojnë në tregun e punës, dhe në këtë mënyrë kemi sfidën e partë kur maturantët balafaqohen me një testim të tillë, siç është matura shtetërore. Ata, si të thuash, mbeten si të pashpresë, të papërkrahur, dhe duhet të themi se matura shtetërore nuk është thjesht vetëm për të vlerësuar studentët dhe të shërbej për renditjen e tyre në universitete, por ka dhe një qëllim tjetër më madhor, është, si të thuash, përgjegjësia e shtetit për para publikut të gjerë për shërbimin arsimor që ofron. Kështu që në këtë mënyrë edhe rezultatet e ulta dëshmojnë një lloj, si thosh, mungese të përgjegjshmërisë së shtetit për shërbimin arsimor, sepse në fund fundit ky lloj shërbimi arsimor mbahet me taksat e qytetarëve që janë prindët e maturantëve në këtë rast. Kështu që dhe testi i kësaj radhe, unë nuk do të hy në detajet karakteri teknik, u shoqëruar me shumë parregullsi, janë botuar këto ditë në media të lloje të ndryshme gabimet të gjitha llojet të testave, kështu që pavarësisht nga kjo, në tërsinë e vet do të themi se testi i gjuhës shqipe dhe i letërsisë përbën një dështim të këtij provimi. Profesor Musaj, un kam një pyetje në fakt në lidhje me këtë çështje. Dikur paktën perceptimi ishte që qoftë mirë apo qoftë keq, qoftë dashur apo qoftë egër në vlerësimin e tyre, të paktën Ministria e Arsimit e dinte se ç'po bënte. Shqetësimi im është në këto momente që një pjesë e madhe e publikut ka perceptimin se këta drejtimi aktual dhe menaxhimi i Ministrisë së Arsimit apo i QSHA-s është në nivele qesharake, dhe kjo sjell një shqetësim akoma më të madh ke publiku se sa thjesht të qenit të kursyer në nota, apo jo? Ju keni të drejtë, unë do të thosha, gjëja më e mirë që duhet bëhe në këtë moment, duhet që të pranohej publikisht që është bërë një gabim, dhe unë do të thosha, gabimi është e njerëzor kur bëhet pa dashje, kur bëhet nga nxitimi apo nga padia e njerëzve që kanë hartuar testin. Dhe po të thuaj në këtë mënyrë që është bërë dhe një lloj gabimi kësaj natyre, të pohoje me sinqeritet, atë do të thosha se ulet valla e zemrimit të maturantëve dhe duhet gjetur një zgjidhje. Tashi ne jemi përpara një problemi i cili kërkon zgjidhje. Dhe ky psim do të shërbej si mësime për vitet e ardhshme, pasi ne jemi në momente të një transformimi rrënjësor të arsimit, për cilin kemi vite që flasim, kanë mbetur më tepër slogane këto, mendimi i pavarur, mendimi krijues, nxitja e kuriozitetit të nxënësve, dhe të gjitha këto karakteristika të menduarit të sotëm nuk merren në konsiderat, por ne ende u kërkojmë nxënësve një lloj të menduari shablon, dhe unë nuk arrit ta kuptoj pse lënda e gjuhës dhe letërsisë bëhet kaq e vështirë në vite, kur po ta krahasojmë me matematikën, rezultatet janë krejt të tjera. Sepse ndoshta nuk lexojnë edhe nxënësit, ndoshta është mungesa e leximeve të cilat ne i bënim dikur, të rinjtë sotëm nuk i bëjnë. Basë është dhe kjo. Shiko, mund tjetë mungesa e leximit, po unë të thosha, matura është finalja, është rezultati i gjithë investimit të 12 vjeçar të nxënësve. Kështu që ne duhet të themi, çfarë ka bërë shkolla në këto vite? Nuk është thjesht mungesa e leximit. Unë do të thosha se ne kemi një problem shumë të madh. Problemi më i madh që kemi ne është gjuha dhe letërsia. Gjuha dhe letërsia janë dy lëndë që nuk kanë të bëjnë me njëra tjetrën. Gjuha është shkencë, ndërsa letërsia ka të bëjë me edukimin estetik dhe etik, pastaj me emancipimin kulturor, me civilizimin, por edhe me një ndjenjë kombëtare për letërsinë që ne kemi. Kështu që ne letërsinë nuk kemi pse ta konsiderojmë lëndën më të rëndësishme që të jetë provimi maturës shtetërore.
Si pas me, letërsia duhet të konsiderot një lloj si lëndë dhe tjera, si kurse biologia, fizika, psikologia, filozofia e tjerë, dhe jo të përzihet me gjuhën. Ndërsa gjuha është në funksion të të gjitha lëndëve, është ka të bëjë me formimin e përgjithshëm. Kështu që letërsia, kur merret me botën subjektive, atëherë edhe nxënësit e kanë të vështirë, disa kanë talent, disa nuk kanë talent, dhe unë shikoj, në përgatitje për provimin e maturës shtetërore, dalin lloj-lloj studiuesish që bëjnë dhe komente. Mund duken këto komente si periudhës së realizmit socialist. Çfarë ka dashur autori thonë me këtë figurë, çfarë simbolizojnë këto vargje e tjerë. Kjo është çështje e botës subjektive, kjo është çështje e këndvështrimit personal të secilit. Kështu që ne nuk mund të imponojmë nxënësve që të mendojnë në këtë mënyrë se çfarë autori simbolizon me këto vargje e tjerë. Pikërisht ne shkojmë ke një të menduar shablon. Në fakt, unë do të bëja një krahasim pak vulgar, po që të kuptohet nga publiku i gjerë. Ne nuk mund ta konsiderojmë nxënësin në klasë sikur është një ferm, që kemi kafsh apo shpend të një lloji, që han të njëjtin ushqim dhe nxjerrin të njëjtin produkt. Por në anën tjetër, ne mund ta konsiderojmë si një lloj sikurse është një kopër zoologjik që ka kafsh të lloje të ndryshme. Domethënë, në klasë ne kemi nxënës të identitete të ndryshme dhe pikërisht ne këtu duhet të shërbëjmë, të japim dimensionet e lirisë të menduarit pavarur të nxënësve. Ku ndryshon njeriu nga kafsha? Kafsha niset nga instinkti. Ku ndryshon njeriu nga makina, nga roboti? Roboti ka një algoritëm logjik, kurse njeriu ka mençurin, ka krijimtarin, ka mendimin e pavarur. E të gjitha këto e bëjnë njeriu një individ dhe ai ka mundësinë të shprehë. Pse të mos organizohet provimi i gjuhës shqipe të maturës mbi bazën e eses jo akademike që edhe të analizoj tekste të gjata, jo fragmente të shkëputura, që ndikojnë dhe në emancipimin e nxënësit dhe ato merren nga disiplina të ndryshme, jo vetëm nga letërsia, por merren edhe nga biologjia, nga kimia e tjerë, që nuk ka të bëjë me këto lëndë, po ka të bëjë me mendimin e pavarur të nxënësve. Dhe unë kam theksuar në artikull, vështirësia që kanë studentët tanë kur studiojnë jashtë shtetit është eseja akademike. Të gjithë janë ndjerë keq në këtë drejtim, sepse shkolla nuk e kultivon. Ato pyetje të vogla që futen në provim, ato janë pyetje esen, nuk kanë të bëjnë me esen akademike. Dhe këtu ngatërrohet çështja që futen element letrar me element gjuhësor e tjerë. Këtë do të thosha unë që ne duhet ta konceptojmë ndryshe provimin e maturës shtetërore, të ndarë gjuha nga letërsia dhe të investohet shumë më tepër në këtë lloj mendimi të pavarur krijues kritik të nxënësve dhe eseja akademike kontribon në këtë drejtim. Profesor Musaj, ndërkohë diçka tjetër që e kemi parë të ndodhë është kur ministrisë përkatëse, në këtë rast është Ministria e Arsimit, po edhe në raste të tjera, i kërkohet zgjidhja e një problemi specifik dhe ministria kundërpërgjigjet me zgjidhjen e një problemi inekzistent. Pra ju kërkua ndryshimi i tezës së letërsisë apo ribërja e provimit dhe ministria ofroi zgjatjen e kohës për provimet e tjera nga 2 orë në 2 orë gjysmë. Sipas jush, përveç një kërkese ndjese dhe pranimi gabimi, si mund të rekuperohet kjo që i është shkaktuar fëmijëve tanë? Mungesa e daljes së përgjigjeve më njëherë pas provimit e thellon këtë lloj gabimi që është kryer. Unë do t'ju them, në vitin 2006, kur është zbatuar për herë të parë matura shtetërore, proces të cilin e kam u thekur unë, 30 minuta pasi mbaronte provimi, në faqen zyrtare të Ministrisë së Arsimit botohej testi përgjigjet dhe çesat e përgjigjeve, se testat atëherë pyetjet i kishin me alternativa dhe me zhvillim. Dhe të nesërmen në gazetat më kryesore të vendit botoheshin të gjitha testet. Pra 30 minuta pas provimit. Sot, pasi ka kaluar 15 vjet, rezultatet përgjigjet dalin 4 ditë pas zhvillimit të provimit. Pra ky është një haprapa. Unë do thosha jemi përpara një problemi. Zgjidhja më e mirë sipas mendimit tim do të ishte ky. Të anullohet ky lloj provimi. Pra jo me manifeste do rishikohen këto pyetje apo ato pyetje, sepse unë do thosha do të thellohet doza e subjektivitetit, nxënës së caktuar do të favorizohen padrejtisht dhe një grup nxënësish të tjerë do të penalizohen padrejtisht. Atëherë gjëja më e mirë do të ishte që të anullohet ky provim dhe rezultatet e gjuhës letërsisë të ishin rezultatet e 3 viteve të shkollës mesme që janë vlerësuar në shkollë dhe viti i fundit të përfundoi në 9 mars kur filloi edhe pandemia. Doza e subjektivitetit me vlerësimin që nga marrë nxënësit të shkollë do të ishte shumë më e vogël se sa këto riparime që do të kryen në nxitime sipër. Kjo është një propozim i hajrit mua. Është një propozim, okay, po mbase penalizonte ata që i japin të themi yrysh momentit të fundit të gjysmës së dytë të vitit të fundit. Megjithatë ishte një vit i jashtëzakonshëm. Ishte një vit i jashtëzakonshëm. Mundoja të bëja një pyetje në lidhje pikërisht
Doja të bëja një pyetje në lidhje, ju jeni profesori psikologjisë, në aspektin psikologjik. Ka qenë, siç e thash, një vit i jashtëzakonshëm me shumë ndërprerje, me shumë trauma psikologjike, me frikë, panik, jo vetëm të nxënësve, por edhe të familjeve të tyre. E ndërkohë që përballen me barierën, me pengesën e fundit që ishte teza e provimit të letërsisë, unë e kuptoj që situata psikologjike e studentëve, e nxënësve, por edhe familjeve të tyre nuk është më e mira e mundshme. Kjo situatë tani e gjitha shumë e ngarkuar. Çon në shtrëmbrime qoftë edhe karakteriale, sepse ka student që në këtë moment, në fund të këtij viti mendojnë, o do futem në një parti unë sepse këtu nuk hecet, që të jem më i qetë dhe më i sigurt, ose do ik jashtë të studioj i vën kryqin vendit. Por dhe prindrit fillojnë dhe reflektojnë me veten e tyre sa shumë kemi investuar, sa shumë kemi shpresuar etj. Etj. E gjithë kjo situatë jo qëndrueshmërie duke përmendur të rastin e fundit që është subjektiv rasti i tezës. Çfarë pasojë le tek e gjithë familja në tërësi duke qenë se fati maturantit është edhe fati i familjes dhe ka shumë të tillë, domethënë edhe pastaj shtrirë edhe tek shoqëria. Pasoja bumerang e kësaj situate psikologjike gjithashtu. Unë kam theksuar edhe në shkrime të tjera gjatë pandemisë. Kryesore për ne në këtë vit të jashtëzakonshëm mbetet shëndeti mendor i nxënësve. Ulja e dozës së stresit dhe ankthit, sepse pandemia ka shkaktuar edhe probleme për shkak të izolimit, jo vetëm të mungesës së shkollës, kur nxënësit kanë dhe një mungesë të lidhjeve sociale me njëri tjetrin ku socializohen në shkollë, por edhe familjet kanë pësuar disa dëmi, disa kanë humbur vendin e punës, disa kanë pasur pasoja në biznes e tjerë, dhe ka qenë një klim jo e shëndetshme në këtë aspekt. Kështu që ne duhet ta lehtësojmë sado pak të mundemi dhe përpara notat të shkollës është më e rëndësishme jo vetëm shëndeti mendor i nxënësve, por nga ana tjetër ne duhet t'u japim atyre besimin që shteti kujdeset për këta nxënës. Në këtë mënyrë ne duhet në mënyrë urgjente të kthejmë besimin e gjithë popullatës e maturantëve tek matura shtetërore, që është përgjegjësia e shtetit për cilësinë e shërbimit arsimor që ofron. Kjo do të thosha unë do të ishte shërbimi më i mirë që mund të kryhet përpara notat të që mund të vijë tek maturantë, sepse është prova e parë me cilën ata ballafaqohen në jetë për sfidat që i presin në të ardhmen. Qartë, dëshirën nuk e kanë të mirë. Profesor, falinderit shumë për kohën tuaj.